Qytetarëve të Kosovës duhet të shpenzojnë qindra mira e ndonjëherë edhe miliona euro për të kryer transplantimin e organeve jashtë vendit. Kjo për shkak se vendi ynë është ndër të vetmit në rajon që nuk e kryen këtë shërbim mjekësor. Në vendin tonë nuk është arritur asnjëherë që të miratohet ligji për transplantimin e organeve, derisa nevoja për miratimin e këtij ligji po konsiderohet të jetë e domosdoshme. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Bekim Haxhiu, thotë se ky ligj është jashtëzakonisht i domosdoshëm. Edhe deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Shemseddin Dreshaj, thotë se mungesa e këtij ligji është vetëm një segment i vogël i problematikës së madhe të shëndetësisë në Kosovë. Ndërkaq, deputetja e Lëvizjes Vetëvendosje, Fatmira Mullhaxha Kolçaku, derisa pohon se është më e domosdoshme që qytetarët ta kenë këtë shërbim, thotë se janë në pritje të ligjit të ri për shëndetësi. Është jashtëzakonisht i domosdoshëm, ka nevojë Kosova për ligjin për transplantimin e organeve. Në mandatin e kaluar kemi iniciuar si komision parlamentar për shëndetësi draftimin e këtij projekt ligje. Për fatkeq në ditën kur ne ishim në mbledhje të komisionit për ta shtyr përpara këtë projekt ligje, është shku me në zjedhje edhe ajo qështje ka mejtë për legislaturën nashme. Në gjithdo legjë, cili regulon një situatë të caktuar, pra një problematikë të caktuar për në vend të shtë domosdoshëm për vend, edhe këtë legjë mendoj që për kundër mangësive të cilat i ka, është mirë se të debatohet, të përmbyllet dhe të aprovohet. Ne tani jemi në pritje të ligjit të ri për shëndetësisë për të kriju vërtet gjitha para kushtet për me fillu edhe me transplantim të organeve. Mirë po, deri tani ka mungu, si që thatë ju, edhe se ti duesh edhe në teren, apo të themi ti përgatisësh institucionet dhe ekspertët për këtë çështje. Ne kemi ekspert, kemi mjek që janë gatshëm, po dashtu përgatitet edhe baza ligjore edhe kushtet për fillim. Unë besoj që shumë shpejt si Kosovë ne do ta rregullojmë këtë çështje. Është më së domosdoshme që qytetarët tanë ta kenë këtë shërbim këtu. Të nderuar shikues, këtu po ja